Πάρα σε το φιλόιμο βίντεο του Ιουφτόια τα Μπονόσι να κανάλιν των Θεών Υπουργέτων δε το κλικόν εις υπουρζήλες που το μάρνιο αυτή με τα βίντεο με τον άμα το ρέα. Φαλιμιντέρ. Παστρώνει δόμπον γα μπακτήρια δίρα κέτσε βίτα με νιο προπόρος φάρε θιέστ. Το γίθα δίμ σε σάιρον τσίσμε ως υγένα εγώγιος που εδέν οράσετ κουρ παστρίμι μπέ 2 από 3 χερνοντίτ με φούρτς να δόμπον μπέτεν ακόμα μπακτήρια. Nëse ato bashkohen me proteina dhe grimsat e ushqimeve, formojnë plakat guri mbi dhëmbët tuaj, të cilët mund të shkaktojnë probleme serioze për mishrat e dhëmbëve, duke sjell edhe rënien e tyre. Pastrimi mund të bëhet me një përbërës të vetëm, aloe vera. Aloe vera është përdorur për të pastruar dhëmbët dhe butësisht largon bakteret. Ju mund të përdorni vetëm xhelin nga bima ose në një tjetër alternativë ta përzieni atë me glicerin, limon apo sodë buke. Djath. Nëse ju hani djath para vaktit, do të ndihmojë në neutralizimin e acidit që ndikon në prodhimin e atyre plakave mbi dhëmb. Lulleshtrydhe dhe domate. Ato janë të pasura me vitamin C dhe kjo është arsyeja pse është mirë të fërkoni dhëmbët tuaj me lulleshtrydhe dhe domate. Le të qëndrojë përbërja për 5 minuta. Sodë buke. Aplikoni një sasi të vogël sodë buke në furçën e dhëmbëve dhe do të shihni rezultatet. Fiq. Merrni 3 deri në 4 fiq dhe përtypini ngadalë në mënyrë që gjëndrat tuaja të përshtymës të stimulohen. Lëvoshk portokalli. Një tjetër ilaç i bërë në shtëpi për heqjen e plakave të gurit është të fërkosh dhëmbët me lëkurën e portokallit. Lëre të qëndroj aty pa e shplar gojën gjatë natës. Përveç pastrimit, i zbar dhëmbët. Uthull. Një shpërlarje me uthull mund të ndihmojë në heqjen e papastërtive në dhëmb. Ju duhet thjesht të përzieni 2 lugë uthull, 1 lugë gjelle kripë dhe pak ujë.